Mirë mbrëma, përshëndetje Today, I'm honored to wear the sash of USA across my chest. But for today's show, I'd like to perform a song in honor of my parents who are Albanian and in honor of the Albanian diaspora who has kept the tradition going through our culture, through our music, and we have not forgotten where we came from. So I'm going to be doing something I've never done tonight and put myself out of my comfort zone. So thank you. Faleminderit. Trimbi trim, ai Gergio Castrioti, fucit male ce Milan Cazotti, sediec flaca e sediec barotti, Spatati, van molin di Shechan, meni tram, meni fushilane, meni tram, meni ustri pedane. Love Georgio Skander Bedrangoi, Gravuit, shdo ditu për forcofte, gjithë ku janë armiq ta ishfarofte. Love dit, o brezmos brez ju knofte. Love dit, o brezmos brez ju knofte. Faleminderit shumë, jam krenare që ju përshfaqësoj Amerikën dhe ranet e mia shqiptare. Faleminderit. Po do një mëson dhe krenar që e ka Miss Global 2025 është kënaqësi e madhe. Qenë ka një sekret shumë i mshift tek jo. Unë e kam menduar vetëm Miss se këndon aq bukur dhe se fol aq bukur, e lindur në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ta flisë gjuhën aq shumë bukur shqip, kjo nuk ka ndodhur. Samantha, mirë se ke ardhur. Faleminderit shumë, është një kënaqësi e madhe. Si kalove rrugës? Gjithçka mirë, ardha këtu me mamën edhe dajen. A ka më kënaqësi me arë me mamën edhe me dajen të të vinë të Noli këtu bashkë. Samantha, me të vërtet njerëzit paguajnë shumë lek për të zbukuruar. Por, t'lindish e bukur, janë të veçanta këto gjana. Apo? Si filloi karriera jote e modelingut? Prej fëmijërisë, si e ndjeve veten që do të jesh një modele e ardhshme? Kur kam 13-14 vjeçë, gjithmonë kam dashur me kënë modele, pa nuk kam pas konfidencë hiç. Edhe kur kam kënë 16 vjeçë, kam kënë online në Instagram, të shikju, edhe kam pa një ad për Miss Connecticut Teen USA, Miss Adolescenta këtu në Connecticut. Edhe kur kam pa i këtë gjë, nuk mendova se kur nuk kam e pas mundësi me fitu i këtë konkursin, se nuk kam pas konfidencë hiç, mendova se nuk jam e bukur me fitu, edhe nuk kam e ditë për shembull si me ecë aty, as si me fol. Pa e kam thonë mamës, mam, që mendon ti, thu me shku për Miss? Edhe mama jeme ka thonë, shka për Miss, se ti për shembull nuk e din, për shembull ndoshta ke me fitu. Edhe unë besaj në ti. Gjithmonë kam pas print se më kanë lanë gjithmonë support për tonë anërat e mia. Edhe kam kanë shumë e lumtur për i këtë gjë. Kam shku 3 herë për Miss Connecticut Teen USA, edhe fitova në 2020. Wow. Të nderuar shikues të dashur, kudo që gjendeni në glob, mund të them të gjithëve, është kënaqësi e jonja shqiptare që me të vërtetë shqiptarët tonë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë suksese të mëdha.
Është një kënaqësi këtu në RHCTV Community TV që t'i prezantojmë njerëzit, figurat e tona të bukura publike që janë, siç jeni edhe ju. Samantha, me të vërtet është një kënaqësi e madhe se unë të kam parë ty para disa viteve, mund të them para 3-4 viteve. Kur kam parë bukurinë tënde, kam thënë, o Zot, o mrekulli e Zotit, që edhe në Shtetet Bashkuara të pas ka edhe kësi njerëz të bukur. Kështu që Miss Club 2025, si ishin ato emocionet, si ishin ajo pregaditja deri ku ke arritën që ta marrësh edhe kurorën? Kam përgatit për Miss Globe për 5-6 muaj. Kam shku një herë në javë me praktiku me knu njët kangën, se kam knu kangën e Skënderbejut. Një herë në javë, një orë, kam shku alnej, edhe kam praktiku njët kangë, se kam dasht me gjetë një kangë patriotike. Edhe për shembull, kam kanë të praktiku për këtë kangën, kam kanë të praktiku si me ecë, si me fol. I kjo ka një gjë male, se kur përfaqëson sa në Amerikën, janë shumë njerëz për shembull që shikojnë për shembull kush të përfaqësoj Amerikën. Edhe kam dashur me bë ton vendin tem, ton Amerikën, krenar, kur kam kanë të ecë atë te Miss Globe. Wow. Kjo është një bekim i madh i familjes tuaj që të kanë mësuar edhe gjuhën shqipe, po e flet një gjuhën shqipe jashtë masë bukur. Samantha, pregaditjet si kanë qenë, si janë pregaditjet e tua, atë vjen ndonjëherë tu, jam lodh ma. Por si shkojnë të punjet e pregaditjes, grimit, veshjes, garderobës, sa është e lodhshme? Është e lodhshme, po më pëlqen shumë, se gjithmonë kam pëlqy për shembull gjatë për modele, po kur të shku për mes nuk është për shembull dikush një vojë se është e bukur, është një vojë se është e mëshëm, është një vojë se ndihmon komunitetin e vet. Për mua unë bëj shumë punë kundër trafikimit njerëzor, është një probleme shumë e madhe këtu nëpër botë. Edhe kam bë një program për fëmijët që janë në high school, e kam bë në anglisht edhe spanish me mësu fëmijët. Kam shku të shtëpia e bardhë, më kanë thirrë të shtëpia e bardhë në Washington DC për këtë punën që kam bë. Kam folë të St. Patrick's Cathedral, kam bë panels. Është 6 vjetë se bëj këtë punë kundër trafikimit njerëzor. Po edhe me këtë punën, kam bë shumë punë për komunitetin tonë shqiptare, se jam shumë krenare, se jam një vajzë shqiptar rritur këto në diasporën, këto në Shtetet e Bashkuara Amerikës. Për mu kam bë shumë punën me ndihmu komunitetin shqiptare, me shoqatat. Kam bë edhe disa events për femnat shqiptare, për femnat Women Empowerment events. Se për mua është shumë e rëndësishëm se femnat shqiptare janë shumë femnat e fortë, bëjnë shumë për familjen, edhe du me inspire me, use your voice to create change in the world. Wow. Kjo është me të vërtet një fenomen madh. Shkollimet, do të dalmi pak të shkollimet. Çfarë shkolle keni kryer? Unë kam marrë diplomen para 3 vitesh për studie internacionale edhe ekonomike. Edhe i tesh punaj për një avokat e New York. Wow, kjo është edhe një mrekulli e bukur. Te Miss Global 2025 do të dalmi. Si e mirë pritur të garuesit tjerë, të shoqet e tua që kanë qenë në konkurim? Atë kanë prit mirë? Jam kënaqur kur kam shku te Miss Globe. Ka kanë 50 e sa vajzat aty për gjithkund nëpër botë. Edhe ka kanë një kënaqësi e madhe se nuk është se unë për shembull mundem me shku dikun tjetër me gjetë për shembull 50 vajzat për 50 vendat e botës. Ka kanë një gjë e bukur. Kam gjetë shumë shoqëni me tonë këta vajzat. Për vajzat për Afrikës, për Thailand, për Kanada, për London, gjithkund. Edhe ka kanë një kënaqësi e madhe. Edhe ka kanë tonë vajzat kanë amël me mua. E për ashtu, I kam thënë tonë vajzat, kur I merr për shembull letrat, me ardhur këtu në Amerikë, për shembull, I merr për shembull vizë, hajde te shtëpia jeme, se shqiptarët gjithmonë për shembull hapin derët. E kemi ato në shtëpi që kemi dëshirë që të rrasim njerëz të shtëpia të jemi mikprica. Po këto e ke nga prindërit e tu, se me të vërtetë unë ju një njoh dhe familjarët e tu janë një familje mrekullueshme janë të tu. Faleminderit shumë. I kam thonë vajzat, hajde të shtëpia jeme, se mama jeme bën ushqimin shumë e mirë.
Ela cinnam mit trú just con to na for New York just con na diftú se. Mesa mund të kuptoj ju nuk po shani 24 shtatë. Si është ajo ndjenja kur je ballafaqua edhe me presidentin Osmani, me kryeministrat shtetëror të Shqipërisë, shqiptarët tonë. Si është ajo pritja, si është ajo farë dashuria e njerëzve tanë që janë funksionarët më dhaj, si të presin? Shumë mirë, jam krenare për presidentin Osmanin se ajo është një shembull për femnat shqiptare. Edhe është një gjë për shembull bukur me ditë për shembull këta political leaders si janë këtu në Shqipëri. Si po të shkojnë punë se të kam parë edhe në shoqatat shqiptare, je e ftuar, je në angazhime, sa është ajo pritja e tyre kur shkon të reagojnë në mënyrë? Kam shumë respekt për komunitetin shqiptar, se gjithmonë për shembull shqiptarët na jena qef me moj dorë një tjetrit, edhe me lën respect për shembull. I get a lot of support from our community and I'm very, very grateful for that. Është një kënaqësi e madhe kur edhe komuniteti jonë të mbështet dhe njerëzit e tanë të mbështesin. Kjo është një privilegj i madh. Kemi pa disa rrugtime në Kaliforni. Po. Kemi pa dhe gjëra nuk po ndalojnë. Çfarë përgatitje po bëhen atje? Si ke kalue? I tash kam ardhur te Kaliforni, kam kanë thirrën te një organizatë e madhe këtu në Amerikë se bën punë kundër trafikimit njerëzor. Më kanë thirrë mua edhe mamën time. Se unë fillova me bëj këtë punin kundër trafikimit njerëzor, se më ka diftu mama një histori për shembull se në Shqipni para sa vitesh ka kanë një probleme madhe kur ka i komunizmi, se kanë shumë vajzat shqiptare se kanë trafikuar. Edhe më kanë thirrë, i ke organizat këto në Amerikë, më ka thirrë mua edhe mama jeme, edhe për një punë kena shku në Kaliforni. Edhe kena pruton familjen tonë me ne. Kaliforni është shumë vend i bukur. Edhe jena kënaqur me mamën, se mama jeme gjithmonë ka nap mu shumë support për tonë ëndrat e mia, edhe baba jem. Edhe mama jeme gjithmonë ka ardhur me mu këta trips se kena bë bashkë. Ka ardhur mama jeme me më lanë support, e jem shumë e lumtur për. Komunikimi me yjet shqiptare, si të mirëpresin? Shumë mirë. Kontaktet, modelet, aktorët besa, si qëndran? Kam shumë support për komunitetin shqiptar, edhe jem shumë e lumtur. Kam fjalën për yjet shqiptare, për misat shqiptare. A keni kontakte me to të Kosovës, Shqipërisë, misat? Po, i kam da kontakte. Si të mirëpresin? A thonë, hej, aja këtu, po... Kanë shumë mirë me mu, këtanë kanë thonë, hajde për shembull këtu në Shqipëri. So, e kam një relacion shumë mirë për shembull me Shqipëria. Wow! Si e mendon të ardhmen tënde? Çfarë planesh ke? Ku do të shkojsh? Kam qef me bë pak ma shumë trips këtu, se kam i këtë titull deri July. E kam i këtë titull, so kam qef me bë ma shumë punë për komunitetin shqiptar, disa events. Po shkaj në Washington DC prap, me bë da gjanat kundër trafikimit njerëzore, po shkaj edhe në Shqipni, se kam kanë thirrën aty, edhe jem shumë krenare se kam i këtë titull, edhe besaj se edhe si jem e pare vajza shqiptare, se përfaqësa Amerike nuk kam i keni fundit vajza shqiptare. Besoj që ju i keni dyrë të hapura në tërë shqiptarien, jo vetëm në tërë shqiptarien, po i keni dyrë të hapura edhe në dyrët amerikane. Kena ndonjë mendim që t'jesh se shumica shkojnë, ju bëhen aktor, ju hapin biznese, ju bëjnë gjëra. Kena i mendim të? Kam qef me bë ma shumë me modele, se më pëlqen i kja gjë, kam qef the world of fashion, kam qef edhe një ditë me hap një organizat kundër trafikimit njerëzore, me një mund ma shumë fëmijë të femnat, si janë abuzuar. Now we're going to talk a little bit English. I'm so honored to have you. Miss Global 2025. It's so nice to have you in Rock Hill Community TV.
You live in Connecticut. You were Yes. born here in Connecticut. Yes. Tell us about a little bit. About living here in Connecticut. Living in Yes. Connecticut, how you became a Miss in 2020, Miss 10 Yes. 2020, Miss Global USA 2025. Well, kind of what I was saying before in Albanian, I first started pageants when I was 16 years old. I had no confidence, no self-esteem, and I told my mom, I'm never going to win one of these things, but what do you think if I try it? And my mom said, you never know, you got to give it a shot, and your dad and I will support you. And I'm very grateful to have always had really supportive parents. So I competed the first year. I ended up winning Miss Connecticut Teen USA on my third try. So I was Miss Connecticut Teen USA 2020. I made top 15 in the nation at Miss Teen USA, which is the biggest beauty pageant for teenagers here in the United States. And during that time is when I started all my anti-trafficking work. My mom was a big source of inspiration for the work that I'm doing to fight trafficking. I started a video series, I did a bunch of events. I've done events at St. Patrick's Cathedral. I've spoken at Capitol Hill, at the Senate, Heart Building, and then I was also invited by the White House this past July to a roundtable on trafficking. Wow. So without the title or even with the title, I continued that work, and because of the work that I've been doing, I got the title of Miss Globe USA. Yes. Miss Globe is the oldest pageant in the world, and I was so honored because I'm the first Albanian girl to represent the United States. Oh, wow. And so this was a really great honor for me. It was a lot of work, a lot of prep that goes into it. It's a lot of, walking practices, interview practicing, then obviously preparing for the talent show portion, which was really special to me. So I was just so grateful, and then I made top 3 in the world at Wow. Miss Globe. So I brought the United States to a top 3 finish, and I was honored to do so. Last time we saw you in California. Yes. How was California? What did you do over there? Oh, California was amazing. I went to Beverly Hills, Malibu, Orange County, but the main reason I went there is I was invited by an organization called Exodus Cry. They do a lot of work to help fight human trafficking here in the United States, and so they invited both me and my mom to come attend their gala, and it was just wonderful to be around so many other advocates and passionate people. Wow, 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 wow. So are you been traveling different countries? I mean, I've done mostly traveling around the U.S. Okay. So I was down in Florida, down in D.C., out in California. I do a lot of events here in New York. And I'm just grateful because I meet so many amazing people, and then I also get to represent the Albanian community too. Yes. I've said this before in my interviews, but this is for all of us. This is proof that this is the American dream. My parents came to this country as Albanian immigrants, Yes. and now I get to represent the greatest country in the world on one of the oldest pageant stages in the world, which is an honor. And like I said in Albanian too, even though I'm the first Albanian girl to represent this, I know I'm not going to be the last. And so I have a lot of faith that there's going to be another Albanian girl one day that's going to have the honor to represent the USA. I'm excited to support those young women and to inspire them to use their voices and to, change the world. So far you said you're going to go to visit Albania, Kosovo, something like that. Yes. You're planning to go to do that? I am planning to do so. First of all, I love my country of Albania. It's a beautiful place. I love our community, and I am planning to go back there. Wow, this is amazing. What are you going to do in the future? Well, I want to continue to do modeling, hopefully go to law school as well. And most importantly, I'd like to continue the work that I'm doing to fight trafficking. I'd like to open up an organization to help women that have been abused and children that have been abused, and also continue the work that I'm doing in the Albanian community to give back, because I really think it's so important to give back and help our people. Wow. Believe me, the best day in my life I have today with you. It's so honored to talk to you. It's and an to honor see to talk to you as and well. then you're confusing me now, because a few minutes ago we speak in Albanian, now in English, and now I'm kind of confused. Are you Albanian or English? I know. I know. Atëherë, pra të nderuar shikues dhe dëgjues, është një kënaqësi jonë. Shqiptarët tonë gjithmonë kanë suksese, por edhe nga bukuria, sukseset e tona të shqiptarëve kur nuk ndalen. Kështu që me të vërtet është një kënaqësi me që Samantha sot e kemi këtu, ka votuar, ka ardhur, vetëm se të
bisedojmë të folim në gjuhën tonë shqip. A ka sen më bukur. Samantha, unë të falenderoj shumë, ishte një kënaqësi ime e madhe që sot ju ishit pranë me këtu, se të njoh kogja moti edhe me të vërtet suksesi ju më ka impresionu shumë. Faleminderit shumë, për një kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit. Faleminderit, pra, kënaqësi e jonja që me të vërtet kaloni bukur shqiptarët tonë në televizionin tonë RHCTV Community TV. Do të falenderoj Michael O'Toole që me të vërtet ky nuk na ndahet. Mirëmbëjtje deri në emisionet e radhës me Noli Show Noli TV këtu në RHCTV Community TV.